Jo, ta dëgjoj, kush është zoti Kuma? Nuk duan ta bëjnë. E thash më zonë, nuk duan ta bëjnë. Thotë që do ta bënte Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pse nuk e bëri? Në zgjedhjet 2021-shit Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pse? Sepse nuk donin partitë politike, PD-ja dhe PS-ja, të dyja nuk donin, fan, që kishin njerëz të tyre të rregulladorit. Argumenti atyre ishte që kishin kohë shkurtër, më fal që ndryshoi. Jo, kishin kohë të plotë për atë punë. Ndërkohë që tani kishin 4 vite. Por mirë, akoma më keq, akoma më keq. Pra, nuk është puna se pse e prurë ti, unë nuk qëndroj krahteje, siç po thonë ju, krahteje se ju jeni një si profesor si diasporës. Por nuk ka rësi fare kjo punë. Edhe unë, një njeri, një qytetar, ulem dhe kam vullnetit dhe shkrua një gjë, vi e bje... Ashtë o bërë 20.000 vota, afe që më zetë, 20.000 vota. Po 20.000, po ju si e një shqiptarit, shqiptarit janë 3 milion, votusa, 3 milion, vini ju 20.000, e ka kushe tu, ta morë, se si betë kjo punë. Edhe kjo, ata të kam prur një produkt të gatshëm, plus këta, kanë dhe këta. Partitë e tjera, LSK-ja, AKP-ja, aty ka me vite marrë dashmore. Jo, nuk ka sa të duash. Aty ku duhet flisni, te komisioni fliste asnjëri, sa për që në komisionin ad hoc të dështuar, i cili nuk kishte një produkt, ishte e vetmja, edhe nuk jam këtu për pikë politike, po e vetmja që propozoi në komisionin për reformën zgjedhore, e vetmja ishte Partia Socialiste, me e cila thoshte nuk bëj asgjë. Jo, thoshte, jo, të lutem. Ore, për të folur keni folur ju, po halli është se keni bërë asgjë. Thoshte si do regjistrohen, komisioni për votojnë, komisioni si do nëmrohen. Komisioni për reformën zgjedhore, që u dhiqej, bashkë u dhiqej nga Damjani, edhe nga... Ska në si emrat. Jo, pra nga ky... Nga Alibej. Partia Demokratike, po. 2 vjet e gjysmë, umbloth 3 ose 4 herë, në 3 herë ka marrë vendimi dhe ka trajtuar vetëm problemin e shtyrjes mandatit. Në mbledhjen e fundit të dhjetorit të 2021-shit ka qenë 2 përfaqësuesit e opozitës, pra Alibej me një koleg tjetër antar, të cilët kanë paraqitur një draft për ndryshimin që duhet bëhet në ligjin zgjedhor, ku përfshihej edhe kjo, pavarësisht se zgjidhja që i kishin dhënë ata është zgjidhje për të mos u bërë gjë, ja. Unë dëgjova edhe këtë kreshikun që foli tashti, të votohet në qendra votimi që do të ngrihe në qytetet të ndryshme, të votohet në ambasadë, gjëra që këto janë fantazira. Nuk bëhen këto, çfarë themoj? Nuk bëhen, a? Ne me zi pranojmë komisionin aty pranë shtëpisë, ti thua të bëhet komisionin në ambasadë. Deri në ambasadë. Por nuk bëhet kjo punë asnjëherë. Është mundësi. Është mundësi, dakor, është mundësi, siç është edhe votimi me nëpërmjet vetëm po shkojmë me post. Po shkojmë me post. Në të gjitha rastet, sado që ta analizosh, ka 2-3 vjet, a më shumë, që nuk kur ishte Majko ministër, është bërë ministri i diasporës. Konsulta e parë është bërë në kuvendin e Shqipërisë. Ky variant mbështeti në shumicë të votohet nëpërmjet postës, pasaj se kush. Po për atë variant që tha Kreshniku, që mund të manipulohet, del njëri unë, tha konkretisht Bajter, atë Kreshniku. Le të lexoj draftin që kanë dorëzuar këta. Ka zgjidhje. Ashtu sikur se edhe draftin që kanë dorëzuar këta shoqata e diasporës, dhe e kupton lehtë që janë ndërtuar gjërat në mekanizmat e tillë në mënyrë që të shmanget ky lloj manipulimi. Që të shmanget në maksimumin e mundshëm një gjë e tillë. Të shmangë, ashtu si kurse. Nuk kemë më shumë besim të diaspora, që nuk është ajë që... Absolutisht, po, tjetër gjë, tjetër gjë, mos harrojmë, ka një gjë. E dy gjurë si tha Kreshniku, do hapen zarfa, do shikohen në mashme, ore, nuk manipulohet zarfi, manipulohet vullneti ati që mbush zarfin. Ne nuk e kemi problemin në atë se qëfar gjëndet dhe kuti. E kemi para, ka manipulimi për para. Të gjithë kanë thënë për para. Sa mundësi kanë partitë politike, ato prandaj se bëjnë gjënëm, se s'kanë mundësi... Eja, se do ndalemi konkretisë, se meriton... S'kanë mundësi që të bëjnë, ato që bëjnë shumë mirë këtu në Shqipëri me zgjesin shqiptar, që i venë mbrapa, i venë në shpi dhe i thonë të votosh për mua, atje se bëjnë do. Kësa i tërmen më shumë ta. Dhe jo, asaj që na umbush kutia me vota që s'janë reale, si të tila. Ashtu si kurse, mosërim të merim me diskutim në kësa gjetje shumë të kësaj qështje në meditaj dhe si dhe qështë atek, sepse shumë gjera janë të zgjidhura, more. Ka 3 vjetë që diskutohen të gjera. Thuat të votohet në përmjet internetit. Ndërko, neve provuam votimin me touch screen, pra duke përdojrë teknologjin e informacionit, në cikl të mbyllur, brënda qëndrës e votimit, s'kishe që bëjt do të fare, hakeri s'ka që bëjt do të fare, asa gje, a u anate mua, a u tha që u ndërhy, apo në të gjë, pra. Në qoftë se mundësit për ta anatemuar procesin në përmjet, në qoftë se votohet në përmjet internetit, janë shumë herë më të mëdhaja. Përveç se
pa barazia ta krashi, dëgjova si tha. Në qoftë se votuesit jashtë i jep të drejtë votoj nga celulari, pse mos japësh të mua të drejtës, duat vetëm qendra votimit. Bieshi, bëva të votoj nga shtëpia. Apo. Këto janë gjëra të cilat duken të bukura, dhe shumë të mira në kushtet kur një teknologji shumë e avancuar, shumë tepër nga ajo në ai nivel zhvillimi që kishte kjo teknologji në kohën kur gjykata kushtetuese gjermane mori vendimin dhe ajo holandeze dhe e quajtën jo kushtetues të veprim, ka ndryshuar shumë dhe mund ta përdorim si argument. Por për mua ne jemi një shoqëri të cilët po qese do të bëjmë ti, o nuk i përtypim dot ne këto gjëra. Kështu, ashtu sikurse problemi tjetër, ngrihet një problem tjetër Krešniku. Të votoj tha dhe të kenë deputet të tyre. Deputetet, ja, pa, me zona. Shumë më thënë kjo, shumë më thënë kjo të kenë deputet të tyre. Diskriminimi pastër. Shiko, godit e... është diskriminimi, thoni? Po, pa tjetër, në qëmë se ata janë gjysma e zjedhësve të Shqipërisë. Duhet kenë përfajsim në... Po, duhet kenë gjysma, në... Duhet kenë gjysma e përfajsuzve. Sa, do votojnë për 70 deputet. Vote barabart. Nuk është shumë normali. Një, dhe dyta, hajde se po marim ashtu si që ka zgjidhur shtetet tjerë, Maqedonia, për shumë që ka zgjidhur, ndryshe ka dhënë 3 ose 4 mandate që i votojnë ata, votusit nga është teritorit vëndit. Mund të zgjidhme dhe ne, dhe është e bëshme një gjithit, po që të bësh të gjë, dhe kur në përgjigje të pyetjes, a do votohet në 2025-ën, është barazim, kur tua do votohet, dhe tua të bëhet kjo, është i soj që ti biesh vetes kundra, sepse kjo kërkon ndryshim kushtetus, mëre. Nuk bëhet kjo, pa ndryshuar kushtetutën. Është e pa mundur që të bëhet, kështu që ato qka ka sot të depozituar Kuvëndi Shqipëris, që janë të pak të dy drafte të depozituar nga shoqata, që thamë, dhe nga Lëvizja, Shqipëria bëhet, që unë i kam lezuar të dyja këto, e kanë të zgjidhur këtë problem. I kanë zgjidhur këtë problem, dhe shof, që për atë që është thelbi i gjës që e mundëson realisht një gjithëtit në kuptimin që mos të them që po e bëjmë dhe plotësuam një standart dhe Shqipëria o hyri në radhën e shteteve që votohet dhe nga është teritorit vëndit, por realisht e bëmë, është ajo që tha o erti tjetë e hapur mundësia dhe jo e kushtëzuar mundësia në të dy këto drafte kështu është trajtuar problemi, mundësia është e hapur, kush do të bëj, kush nuk do të bëj, për mua përgjigja është edhe ai që tha, edhe Oerti që tha, edhe ai vetë nuk do ta bëj. Në fakt nuk do ta bëj.